Për sërisë të njerës, jemi fatlum që shtetë bashkurat Amerikës, i aleati kryesor i shqiptarëve, dhe Maqedonisë, kanë interesim të jashtë zakonshëm që të nëndihmojnë të largohemi për kësaj piket krizës. Unë mendoj se është një moment i volitshëm ku të gjithë bashku duhet të punojmë, të deblokojmë këtë situatë, tepër po zgjatë dhe do të shohim që mbrenda ditëve sigurisht kjo situatë do duhet të deblokohet. Po është momenti, po thë përsëris është momentum shumë i rëndësishëm që të shfrytëzojnë gjithë këtë çështje dhe të bëhet deblokimi i krizës politike. Përndryshe shpresat do të humbin në tërsi nëse tash nuk ndodh kjo. Po porosia kryesore dhe konkrete është gjithë të punojmë që ta ndërpresim krizën politike, të marrim vesh çfarë zgjedhje. Faleminderit. Faleminderit.